أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد Shiques të ndëruar, falemdrojmë Allahun Azza wa Jall, që Allahu sërish na i mundsoj që të ndajmë kohë e të përfitojmë nga thesari i dinit Allahut Azza wa Jall. Sot me emnin Allahut, do t'i ndajmë disa qaste së bashku, që të njihemi me veprat të cilët na i sjellin dobi edhe pas vdekjes sonë. Val, cilët janë ato vepra që na sjellin dobi dhe pas vdekjes? Cilët janë ato vepra që janë të rrjedhshme, që me mbarimin e jetës sonë ato nuk mbarojnë? Nëse shfletojmë thesarin e sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do të varejmë se veprat e vazhdueshme dhe pas jetës son janë ato vepra të cilët na njoftoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se me vdekjen e njeriut nuk vdesin veprat. Dhe kanë thonë dietart se ato janë dy lloj. Lloji i parë janë ato vepra që njeriu me kontributin e tij. Pra njeriu i ka lënë dhe i ka mbjell pas vetës së tij, i ka lënë kalon vepra të mira dhe ka vepruar gjatë jetës së tij. Pra lloji i parë janë vepra të krijera, të kontribuara për vetë njeriut. Ndërsa lloji i dytë i veprave që arrin dhe pas vdekjes son janë vepra që na i dhurojnë të tjerët. Pra do të flasim fillimisht për llojin e parë. Cilat janë ata vepra që janë të vazhdueshme dhe pas vdekjes son? Le të ndëgjojmë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam siç e transmeton Bezarin musnedin e tij. Nga Anas ibn Malik radiallahu an, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, 7 lloje të veprave njeriut i vazhdojnë sevapët dhe i arrin në varr edhe pas vdekjes e robit të tij. I para prej atinve është dituria që e lën pas tij. Kur jemi te dituria, është për qëllim dituria e dobishme që i sjell dobi njerëzimit pas vdekjes së tij. Pra libri i tij që e ka lënë pas atij, diturinë që e ka shpërndar në mesin e njerëzimit, as që arrin dhe nuk vdes me vdekjen e autorit apo vdekjen e personit. Pra transmeton Imam Ahmedi në librin e tij Zuhd, thuat se Allahu Azza wa Jall i ka shpall Musait alayhi salam dhe i ka thonë, ja Musa, ta'allamil khair, mësoja të mirën dhe mësoja njerëzve, nga se un i shëndriti, i ndriçoj, ja ndriçoj varrin atinve që kanë shpërndar diturinë e tyre. Pra dituria e dobishme është dituria që arrin dhe pas vdekjes, po dhe dituria e dëmshme, pasojat e diturisë të dëmshme që lën pas teje, do të dëmtojnë edhe pas vdekjes tone. Për këtë arsye ke kujdes, çfarë dituri lë pas teje. Gjithashtu thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, prej veprave që arrin
begatit se va api tire dhe në ahiret dhe pas vdekjes dhe në varë, është nëse ke qelë një bonar, nëse ke prun një qeshme, nëse të kanë dobi kafshët, njerëzit, prej ati ujit që ti e kisjel, nëse ke ndërtu një ustjels, kjo është prej veprave të pavdekura. Përderisa ai ujsjels i sjell një zvedobi, përderisa njerëz shërbehen prej ati ujsjelsi, do të kishe sevapë edhe në varë dhe pas vdekjes sot. Gjithashtu thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, prej veprave të pavdekura dhe me vdekjen e personit është dhe mbjellja e pemëve. Si që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse një besimtar e ka një fidan në dorën e tij dhe në anën tjetër bëhet kiameti, le ta mbjell fidanin që e posedon. Nga se thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse një pem, nëse një bim e ke mbjell dhe prej asaj ushqehen zojtë, ushqehen kafshët, prej asaj ha njerëzit, do të shkruhet te Allahu azza wa jalla lëmush dhe sadaka. Pa pema e mbjellur, derisa njerëz han prej asaj peme, derisa njerëz furnizohen prej asaj peme, sevapët do të arrin edhe në varë edhe pas vdekjes tënde. Gjithashtu thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, prej veprave të pavdekura është edhe ndërtimi i shtëpive të Allahut, ndërtimi i xhamive. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai i cili e ka ndërtuar një xhami, një faltore në dunjë, Allahu do t'ja ndërton një pallat në ahiret. Pra përderisa ekziston ky vend, përderisa kjo xhami mbijeton dhe falen dhe bojnë ibadet Allahut në këtë vend, se vapët, shpërblimet të arrin dhe pas vdekjes tënde, derisa të ekziston ajo xhami. Gjithashtu prej veprave që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith na tregon, që shpërblimi vjen dhe pas vdekjes, është nëse len pas teje një musaf, një Kur'an. Pra vllai i dashur musliman, pasi që je në muajin e shenjtë, së paku ka 5, ka 2, ka 10 Kur'ana blej dhe lej vakëf në shtëpitë Allahut. Çdo kush që lexon në ta, derisa të ekzistojnë ato, shpërblimet të vinë edhe pas vdekjes tënde. Dhe prej veprave që arrinë edhe pas vdekjes, si tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe lutja që ta bojnë besimtarët e në veçanti fëmija që e ban adua. Pra lutjet e fëmijëve arrinë dhe i bojnë dobi të vdekurit. Lutjet që ja kushtojnë Allahut azza wa jall dhe kërkojnë falje për prindët e tyre, arrin deri te i vdekuri. Po thuaj se të gjithë veprat e fëmijëve që i lën pas teje çdo vepër të mirë që e bën, do të kishe dobi ti të në varë. Për atë mundohu që fëmijët tuaj të edukosh në vepra të mira. Nga se thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, el waladu min kasbi, fëmiju është prej kontributit të prindit. Pra fëmiju çdo vepër të mirë që e bën, arrin shpërblimin e varë edhe pas vdekjes sante. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon se çdo vepër të mirë që e bëjnë fëmijët, arrin shpërblimet edhe në ahiret, edhe në varë. E në veçanti e ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duaja, lutja e tyre. Po lutja e të gjithë besimtarve arrin tek vëllezërit e tyre. Gjithashtu transmeton Imam Ahmedi dhe Imam Tabarani
Nga Umam el-Bahili radiallahu an, thot për nga meri sallallahu alaihi sallam, katër lloj të njerëzve do të vazhdojnë veprat e mira të tjera edhe pas vdekjes e tyre. Cilët janë këto katër lloj? E para prej atinve është ai cili vdes duke rujt dinin Allahut, duke i rujt muslimanët. I diti prej atinve thot për nga meri sallallahu alaihi sallam, a i cili i mësoj të qerët, a i cili e shpërndajti diturin, gjdo kush që vepron me diturin e ti, veprat e ati i shkojnë dhe në varë edhe pas vdekjes e ti. Gjithashtu në thot për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe a i cili ka dhon lëmush, e ka dhon me një vend, ku lëmusha është e rrjedhshme dhe pas vdekjes e ti. Thot për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shpërblimi ati vazhdon edhe pas vdekjes e ti. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe ai i cili dhilen fëmijë dhe fëmijët e tij kujtohen për ta. Fëmijët e tij luten për ta. Dhe ati i shkojnë shpërblimet edhe pas vdekjes së tij. Gjithashtu thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me hadithin që e transmeton Imam Muslimi në Sahihun e tij nga Abu Huraira radhiyallahu anhu, që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur vdese biri i Ademit, ju ndërprajen veprat, por pos treve. Pra këtë transmetim e kuvizon në tre. Ndërsa transmetime tjera, siç thamë se janë më shumë se tre. Në këtë hadith thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njëri nga tre është ai i cili ka dhënë lëmush. Lëmusha e rrjedhshme ka ndërtu rrug, ka ndërtu ur, ka ndërtu spitale, ka ndërtu dhe të gjithë këta i kalon në vakëf për Allahun Azza wa Jall. Lëmusha e rrjedhshme është lëmush e cila lihet vakëf për Allahun Azza wa Jall, në të cilën nuk marrin pjesë trashëgimtart, ato që e trashëgojnë të vdekurin pas ati. Ndëgjoni për shpatën e Allahut. Khalid ibn Walidin, radiallahu anhu. Khalid ibn Walidin, arriti që të deponon 100 shpata, 100 kuaj dhe 100 shigjeta. Dhe seher gjdo luft para luftës, ifton të luftetarët, i ajipte që t'i përdorin për dinin Allahut të zogjel, dhe thonte, trashëgimtarët e mi nuk kanë hise në ta, nga se kam dëshirë të jetë kjo sadakaja rrjedhshme. E dita prej atinve asha i dietari që kalon diturin e ti, dhe të qerët, ja kanë parë hajrin diturisë të ti. Kanë përfitu prej sqarimeve prej diturisë të ti. Edhe ati vazhdojnë sevapët edhe pas vdekjes të ti. Me kusht që të kishtë qenë i sinqert në tregimin apo në shpërndarjen e diturisë të dobishme të ti. Dhe treta për jatinve është fëmiu që bëllutet për prindë të ti. Dhe që i thamë se çdo vej për e mirë, që veprojnë fëmit, gjithashtu dhe prindrit kanë dobi prej vej për së tyre. Pa marë parasish. Se ja kushtojnë, ja drejtojnë, prindve ajo nga se pejgamberi Allahut thot, el waledu min kesbi. Fëmiu është prej kontributit të prindve, ke kujdes, qëfar fëmi i lejnë pas teje, edukoj në atë mënirë si që porositi për nga meri sallallahu alaihi sallam, që qish në moshën 7 vjeqare të urnosh fëmi të bojnë namaz, e nëse në arrin moshën 10 vjeqare,
lejohen që të edukohen gjithashtu me, gjithashtu të edukohen edhe në mënirë, edhe nëse ka nevoj të rahen ka pak. Si që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra ke kujdes, ti që ban namaz, e fmi që nuk të bëjnë namaz, di e fort mirë se me vdekjen tane përfundon çdo send, a nëse dëshiron, që të jetë vepra e rrjedhshme dhe pas vdekjes tane, atëherë urnoj antarët e familjes që të bëjmë namaz. Nga se Allahu Azza wa Jalla ka thonë Kurani Kerim, wa'mur ahlaka bis-salah wastabir 'alayha. Urna familjen, urna antarët e familjes që të bëjnë namaz dhe banu durimtar ndaj urdhit të vazhdueshëm dhe të përditshëm që ja ban atyre. Këto janë disa vepra. Pra çdo vepër e mirë arrin dhe pas vdekjes në varr. Po dhe vepra e lik. Nëse e bën sebeb, je bosh kaktar, të lesh, një të merë, një vej për të lik, më katët dhe gjunat të vinë edhe pas vdekjes. Nëse ke launë fëmi, të këshin, më katët dhe ti e shëqrues në më katët e tire nga se ti e tregu, ti e tregu jo i pregaditur, jo edukues ndaj fëmijëve tu. Kja lloj i parë i veprave që arrin, i arrin të vdekurit në varr pas vdekjes së tij. Pra janë vepra që ai me kontributin e tij i ka mbjell në jetën e tij. Lloj i ditë i veprave që ka dobi vdekuri prej tyre është apo janë veprat të cilët i adhurojnë të qerët. Pra cilët janë veprat, cilët janë ibadetet, cilët janë ato që arrin sevapet deri tek të vdekurit. Njëna prej veprave që arrin me pajtimin e gjithë dietarëve, nga se ekzistojnë shumë argumente, të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është lutja dhe duaja. Pra lutja dhe duaja që bëhet për të vdekurit, arrin, pa dishim në ta. Qoftë prej të afërme, apo prej të largëve. Nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon në shumë hadithe, njëri nga hadithet thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur t'ja bani namazin, apo t'ja falni namazin e të vdekurit, bani lutje sinqerisht për ta. Pra lutjet janë ato që arrin të vdekurit. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur vëroste ndonjërin prej muslimanëve, thonte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kërkoni falje për vëllahun tuaj dhe kërkon lutje Allahut që Allahu ta përqendron, ta përforcon. Lutni Allahun që Allahu t'ja lehtëson përgjigjen në varr, nga se ai tash është duke u llogarit, duke u pyet. Parat, na transmetohen nga dietarët e parë, dietarët e fanshëm të cilët thojnë, lutjet e të gjallëve që ja bojnë ndaj të vdekurve, është sikur që dhuratat që ja japin të gjallët të gjallëve. Pra lutjet arrin të Allahu Azza wa Jall. Lutjet janë ato që ja lehtësojnë dënimin në varr. Lutjet janë ato që anulojnë dhe ngrejnë dënimin e Allahut në varr. Lutjet ato janë ato të cilët kanë dobi të vdekurit me lutjet tona. Parat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na mëson dhe thot: ju që lexoni Kur'an, kur të përfundoni pjesën e Kur'anit Kerimit, lutni Allahut para se të vinë njerëz të cilët kur ta përfundojnë Kur'anin Kerimin nuk lutën Allahut, por kërkojnë shpërblim prej njerëzve. Pra ti, pasi të përfundosh pjesën e leximit të Kur'anit Kerimit, lutje Allahut që Allahu të mëshiron prindët e tu. Lutje Allahut për të gjithë besimtarët e vdekur,
Lutje Allahut Azza wa Jall që Allahu t'ja shëndron dhe t'ja ban baçe prej baçeve të xhennetit besimtarëve që janë në ato vende. Këtë rast, doaja është e pranuar. Lutje Allahut Azza wa Jall në çastet dhe në kohërat të cilat kanë ardhur hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që pranojnë doat dhe lutjet. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, doaja e gjerusit në kohën e iftarit nuk kthehet prap. Shfrytëzo rastin dhe mos i haro vëllezrit, mos i haro nonat, mos i haro prindrit që të lutesh dhe për to. Në mesin e natës Allahu zbret në atë formë që i takon Allahut në pjesën e qelit dhe thot, a ka dikush që kërkon dhe t'i jap? A ka dikush që kërkon falje të ta fali? Kërkoj Allahut, lutu Allahut për të vdekurit që të luten një dit edhe për ty. Pra lutja? Ska dishim se arritër të vdekurit dhe përket kemi shumë hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E dita prej veprëve që kemi të drejtë që ne dhuratat se vapët që adhurojmë të vdekurit me pashibe, pa dishim që arrin është lëmosha dhe sadakaja. Dëgjone këtë hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që në rrëfen në tregon Aisha radiallahu ta'ala anha, që këtë hadith e kanë nxjerr Imam Bukhariu dhe Muslimi në sahihun e tyre. Thotë një njeri të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i tha, ja Rasulallah, nana ime ka vdek befas. Allahu na rujt prej vdekjes befas. Për shenjët të kiametit, ashtë të vdesh befas. Pa e prit. Tha nana ime, ka ndru jetë befas. Pa prit. Tha sikur që tu kishtë e dhonë rasti, mendoj se do të kishtë dhonë lemosh. Ja Rasulallah, nëse jep lëmosh me një jetë për nënën time, ai arrit? Arrin lëmosha. Arrin se vapi lëmoshës tek nëna ime. A lejohet që të jep lëmosh për nënën time? Çka tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha, jep lëmosh për nënën tënde, se ajo do t'i bën dobi. Gjithashtu transmeton Ahmedin Musnedin e tij nga Sa'd ibn Ubadah, që e pyti pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe i tha, ja Rasulallah, dëshiroj të jap një lëmosh për nënën time që më ka vdek. Çka mendon? Cili lloj i lëmoshës është më i dobishëm për nënën time? Përgjigjet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha, uji ja Sa'd. Uji. Nga se në atë kohë kishin nevojë për bunar dhe ujë. Atëherë Sa'd ibn Ubadah e griti një pus një bunar dhe tha, kjo vakëf, kjo sadaka për nënën time. Pra ne posedojmë argument dhe kemi guxim të ngriti mizanin dhe të themi se sadakaja lëmosha arrin të vdekurit apo se vapët e lëmoshës arrin të vdekurit, nga se kjo është gaj për neve e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka njoftu çka i arrit dhe çka i nuk i arrit. Gjithashtu prej veprave që arrin për të vdekurit është krirja e haxhit. Të krish haxhin për një të vdekur arrin sevapi. Nga se na transmetohet me një hadith që e ka nxjerr Imam Muslimi në sahihun e tij nga Bureide radhiyallahu an, dhe e pyeti njëri për nga merin sallallahu alisillem, më falni, transmiton Imam Bukhariu nga Ibni Abasi radiallahu anhuma, thot er një gru nga fisi Gjuhejna dhe i tha, ja Rasulallah, nana ime ka premtu të krin haqin. Me gjitha ta, vdic para se të krin haqin. Tha, qka me ndonjë, Rasulallah, nëse e kri haqin për nënën time, a do të ketë dobi nëna ime prej haqit të kryer?
Çka tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, çka mendon tha nëse nona yte do të kish pas borx ndokujt prej dunjas, prej njerëzve, prej të gjallëve. Dhe ti ja kishe la borxhin, çka mendon tha? A do t'i kishte kri borxhi nonës tone? Tha po ja Rasulallah. Do t'i kishte la borxhi. Tha borxhi Allahut është më meritor që t'i krijet. Gjithashtu prej veprave që arrin sevapët edhe të vdekurve është agjerimi për të vdekurin nëse i ka ngel ati borx farz. Ndëgjoj këtë hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Transmeton Imam Muslimi në Sahihun e tij nga Burejde radiallahu an. Tregon Burejde dhe thot: erni njeri të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: ja Rasulallah, baba im ka vdek dhe i ka ngel borx agjërimi. I ka ngel disa dit agjërim, borx. A ta gjeroj për ta? Apo nona im e ka vdek dhe i ka nmerë borx? A ta gjeroj për ta? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, agjëro për ta. Edhe pse disa dietar në çështjen e agjërimit anojnë mendimin dhe thojnë se vlen agjërimi të agjërohet vetëm se nëse agjërojnë fëmijët për prindrit e tyre. E disa të tjerë e zgjerojnë dhe më shumë dhe thojnë: nëse ka borx dhe agjëron dikush vullnetar për ta, i lahet borxhi atyre. Këto ishin disa vepra, prej veprave që në ardhën në hadithe në transmitime të vërteta, se të vdekurit kanë dobi nga këto vepra. Për jashtim të këtire veprave, nuk posedojmë argument se do një vepër, do një loj ibadetit i arrin të vdekurve pas vdekjes së tyre. Për atë, ti që ke dëshirë që të nderosh babën tëndë, nonën apo prindrit me një jasin apo me një hatme, të këshilloj që ka po për ato të sigurta që kanë arë në hadithet për nga merit sallallahu alaihi wasallam. Atë sasi të parave që e ki caktu të ipsh për një hatme, jepe lëmosh, jepe sadaka, nga se posedojmë argument se lëmosha dhe sadakaja sigur që i arrin. Për këtë arsye, nëse insiston që t'ja dërgosh një dhurat, një jasin prindërve në Ramazan apo jashtë Ramazanit, dhe ti e lexues i jasineve dhe hatmeve, mos u brengos, mos e ke dert, se nëse je fëmijë i tyre, vetëm leximi yt u arrin atyre. Mirë po të këshilloj me një këshill që na këshilloi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: nëse dëshironi të nderoni ata, pas përfundimit të Kurani Kerimit, pas përfundimit të Jasinit, ndërmjetësoni të Allahu me ledzimin që e keni bon dhe thuani: o Zoti Madh, ne ledzuam fjalët e tua për ty, të ndërmjetësoj me këto vepra që të mi falë shprint e mi. Pra luqë Allahu të zogjel, si që porositi për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Lusim Allahun azza wa jall që Allahu të na ban prej atyre të cilët mbjellmi vepra të mira, mbjellmi vepra të përhershme që na arrin shpërblimi i tyre edhe pas vdekjes sonë. Lusim Allahun azza wa jall që Allahu të na beqaton me dhurata dhe prej pasardhësve ton pas vdekjes sonë, që hajrin e tyre ta shohmi dhe ne edhe ne në varr. Deri emisionet e ardhshme, ju lëmë nën kujdesin Allahut, duke lutë Allahun Azza wa Jall që Allahu t'ju shpërblejnë me të mirat e tij në dunjë dhe në ahiret. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.